جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم meine liebe Geschwister. Wir von El Rahma Verein sind hier bei unser geehrten Sheikh Ahmed Kalaya Hafidullah. Der Sheikh wird einige Wörter zu unserem Projekt in Kosovo sagen. Alhamdulillah, dass wir den Sheikh überhaupt besuchen könnten und dass er überhaupt sich die Zeit genommen hat für uns. Und Barakallahu fik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma'amina Allahu, tajit mashish mi kashirusit. Falnaim Allahu Jalla Jalaluhu, Zotin kriwasin e bodrave, mjështi dhe bekimet Allahu, qofshin i dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, dhe me gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti dhe në gjykimit. Normalisht jemi takuar këtu sot në Tiranë me vëllezërit përfaqësues të shoqatës Ar-Rahme. Normalisht nuk është hera e parë që unë takohem me këta vëllezër, jemi takuar edhe në aktivitete të tjera, jemi takuar në Zvicër, jemi takuar në Gjermani. Xhallarët cilët mbështesin këto projekte janë xhallarët të njohur, xhallarët e Ehli Sunnetit, njerëz cilët kanë kontribuar dhe vazhdojnë kontribuojnë për fenë dhe për besimin. Për këtë arsye unë përfitoj nga rasti që gjithë vëllezërit besimtarë dhe motrat besimtare, biznesmenët musliman, kudo që janë, qofshin këto të Shqipërisë, qofshin të Kosovës, qofshin të Maqedonisë, apo qofshin në Evropë, në diasporë, të kontribuojnë me projektet e bamirësisë që ka shoqata Ar-Rahme, sepse ata cilët i ndjekin këto projekte janë njerëz besueshëm, janë xhallarë të njohur, janë njerëz cilët më shumë kontribuojnë për çështjet e fesë, besimit dhe davetit, sesa ndoshta edhe për çështjet e tyre personale. E flas këtë sepse unë jam shumë në brendësi të mënyrës se si zhvillohet puna në këtë shoqatë dhe lutem Allahun që kjo fjalë ime të jetë si një tezkie, si një rekomandim për këtë shoqatë dhe për punën që po bëjnë vëllezërit tanë në Siri, në Burma, apo në vende të tjera, në Somali, ku kanë depërtuar mendimet e tyre, duke ju ardhur muslimanëve në nevojë, duke çuar në vend porosinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot me nefes an mu'minin kurbat min kurab dunya, nefes Allahu an kurbat min kurab al akhira, dhe se Allahu xhalla xhelaluhu të bën shkak që të largosh një brengë dhe një hallë musliman në këtë botë, Allahu të të largoj brengët dhe hallët e botës tjetër. Ndoshta individve prej muslimanëve nuk i jepet kjo mundësi, ndërkohë që shoqata Ar-Rahme është duke e çuar në vend të detyrën dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ahabbu al-a'mali ila Allah idkhalu sururi ala qalbi al-muslim." Puna më e dashur te Zoti është të fusësh gëzimin në zemrën e besimtarit. Jo vetëm kaq, po me çka më zëduar me vëllezër, këto kanë për momentin një projekt shumë interesant për Kosovën, që është ndihmë familjeve në nevojë, kështu që shpresoj që edhe brenda trove shqiptare të ketë bashkëpunim me shoqen, me shoqatën Ar-Rahme, përderisa këta janë shoqatë e njohur, ligjore, çdo gjë është në rregull për sa i përket dokumentacionit. Kështu që, si më thënë, një koqir i mirë nuk është ai që fillon me pastru oborrin e tjetër pa fillu oborrin e vet, pa pastru oborrin e vet. Kështu që mirë do të ishte që edhe vëllezërit në Kosovë bashkëpunonin me shoqatën Ar-Rahme për projekte që ajo ka të bamirësisë, të ndihmës ndaj jetimëve, po jo vetëm brenda Kosovës, po edhe projekte të tjera që këta mund të kenë jashtë Kosovës. Nëse Allahu në gjithësisë, me emrat e tij të bukur dhe me atributet e plakta, që vëllezërit tanë t'ju jap sukses, që vëllezërit tanë t'ju amundsoj ta çojnë deri në fund atë mision, cilin ata i kanë dhënë vetes së tyre, ta përmbushin këtë mision të lartë që është pjesë e misionit të profetit sallallahu alajhi wasallam. Përhapja e mëshirës, futja e gëzimit në zemrat e besimtarëve. Edhe një herë i falenderoj për vizitën që kanë ardhur këtu në Tiranë për të vizituar dhe shpresoj që kjo fjalë të jetë si një nxitës për të gjitha ata vëllezër që ndoshta edhe me të drejtë e kanë parë me nota dyshimi apo pikë çuditësi apo pikë pyetje. Inshallah taala do zotë që të gjitha këto tashmë të jenë barriera të hequra edhe të bashkullojnë që se bashku, si që thotë Zotin për anë, më të alën u alën birë dhe të kua, më të alën u alën ikmi, më të duan, bashkullojnë në të mirë dhe më të bashkullojnë në të kësia, nësë Allahun që edhe kjo pjesë e kësa interviste tjetë pjesë e kontributit tim modest në projektet e vëzërve tamë. Edhe njerë, i falendori vëzërit dhe i falendori gjithë
vëllezër dhe motra që po na ndjekin në këto momente, po jo vetëm kaq, por që do të jenë pjesë e kontributit për aktivitetin e shoqatës Ar-Rahma. Normalisht ne këtu kemi edhe disa foto, mund t'i paraqesim që unë i kam parë domthonjë gjatë dhe ma dje në disa prej tyre unë kam qenë vetë prezent, domethënë aktivitetet cilat vëllezër tani kanë bërë në Siri, cilat vëllezër tani kanë bërë në Burma, kanë në Kosovë. Kanë Kosovës. Gjithë. Ka vendeve tjera? Si iska? أن يهزم الظلم وتلغى الحدود والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود في كل سماء والحق يسود الله أكبر تن برسيري الله أكبر لا إله إلا ديما ميكسورة برسيري kanë shkuar në kampet e refugjatëve atje. Madje janë futur edhe brenda në Siri. Kemi në Burma. Këta në Burma, kanë qenë edhe në Burma. Nësë dhëtën që të japë sukses, e të ndimoj për përquar dhe njerë misionin e me këllushëm cilin e kanë marë për stiver. Zotit për një mosë. Salam, diyan wa nuran fi dunya al-zalam.